Në prajmin e mbrëmjes së sotme u transmetua çfarë ka thënë Luizi dhe Efi në dhomën e rëfimit. Në një moment Efi e ka quajtur Luizin kokra e mashtrusit. It pirdhuti dhe ajo që të ka bërë ishte një tjetër frazë përdorur nga Efi dhe kjo nuk i ka pëlqyer fare Luizit, i cili e pyeti Efin se çfarë i thëri nëna e tij. Luizi tha ato që ai kishte ja ka thënë asaj në fytyrë, por në anën tjetër Efi u shpreh se janë shumë të shëmtuara ato që transmetohen. Sipas Luizit, Efi u viktimizua para publikut ndaj u zgjodh si e preferuara e tij. S'kam pun as me familjen tënde, as me shoqet, as me të dashurin. Unë të them ty pirdhu po, por jo nënës tënde, u shpreh Luizi.